Cili është sekreti i malit të tomorit? I vizituar çdo vit nga besimtarë të shumt, shkencëtar nga gjithë Europa kanë kthyer syt nga mali i tomorit. I vjetër Save Toka, i famshëm për fuqitë e tij të mbinatyrshme, nga greket e lashtë i quajtur si vend strehimi i Zeusit, shkencëtar tashmë bën lidhjen me piramidat e Egjiptit. Kjo pasi mendohet që piramidat e Egjiptit të e ndërtuar nga alienët si vend qëndrim i arkës e aleancës. Ndërtuar me gurë të përmasave gjigande dhe një dhomë në qëndër me 5 shtresa granitit e zi, mendohet të jetë bërë me qëllim që të frenoj masivisht particelat që të mos depërtojnë në brëndësit e dhomës ku do qëndrante arka aleancës. Një pajisje kjo e sofistikuar inteligjente aliene. Pra është vendosur arka aleancës tek mali i tomorit, mos vallë ky mal sheh me shumë se ç'ne dim